mua telefonit kështu? Ajo pjesa lëviste shumë, edhe unë ngjita. Kjo, që e që prinsur? Por si të ti përgjigjemi klientit tonë të parë kështu? Kapsit e gjelave, ne e kapim gjela! Unë nuk pranoj të huaj në fshatin tim, kështu që largoni, unë po pres për kapsit e gjelave. Por ne jemi kapsit e gjelave. Për të vetë më në gjështë që unë jam i sigur në këtë tokë është se ju nuk gjani fare si kapës e gjelave të detit. Ne me të vërtet jemi, zotri, ne jemi kapës e gjelave dhe i kapim pas tje kërvishte. Kjefri burru, Miki. Atër bëni, vendoseni vete në provë si kapës gjelash dhe unë me shumë kënaqësi do t'u refuzoj. A i tha kap një gjel deti dhe shpejt. Le të futimi punës, miq. Aji po dërzovet. Kapeni! Grihu shiri, zhidit mure! Hej, me prisit dhe mua! Kaj të rëpërëjmë? Mos u qëtëso, unë e kam një ide! Unë nuk jam për të përkëra! A, ti du është të bësh këta, Donald? Me o përpoqim që të vishtim kufin, por a me ndonë se në qelin dite do të mashtrot ma ta? Oho, që kemi shpirto? A, ti praktikisht je një gjenë! Kej! Kjo është e gjitha se qëfar do të bësh! Pa që përqenë që vërë... Juhuuu... Faleminderit, pas e gjitha shujni tashmë kapësit e gjelave, e ani dhe bashkoni në banketin tim. Banket?
do të lejoj që ta bësh. Ti e di se sa në të lasha u futëm, por thjesht nuk të lejoj që ti ta hash atë. Unë që ta ha të? Jo, as pak, ne do të mbajmë atë. Faktikisht, ajo është i ftuari ynë.